Përshëndetje shikues të nderuar. Sonte kemi mysafirin e radhës një profesor të fizikës dhe matematikës. Ai u shkollua në Kosovë dhe në Suedi, pothuajse gjithë jetën. Aktivist i çështjes kombëtare. Pjesëmarrës i sistemit të formimit të kushtetutës që u shpall në atë kohë në Kaçanik. Sot profesor në gjimnazin e Falkenbergut. Me ne është profesor Nazmi Syla. Profesor Birsterte. Mirë se ju gjem. Faleminderit për ftesën, urime për televizionin e parë shqiptar në Suedi dhe për emisionin gjithashtu, përshëndes juve dhe gjithë teleshikuesit juaj. Shumë faleminderit. Profesor, na thuaj pak për publikun se nga vjen profesor Nazmi Syla? Unë quhem Nazmi Syla, vij nga një fshat i Drenicës, Krasmiraf quhet, komunës së Skënderajt, ndërsa në Suedi në Halmstad. Profesor, ju keni studuar në Kosovë dhe në kohën e punësimit tuaj, sa ka pas vështirësi atë kohë? Sepse ne shumë njerë dimë që kohën kur ju keni pas punësoni, ka qenë në atë kohë një regjim shumë i keqë. Nuk ishte e lehtë faktikisht, ishte një detyrë jashtëzakonisht e rëndë, e jo punë fizike, po punë intelektuale, punë mendore, por edhe ishte shumë vështirë, sepse ne si mësimdhënës në atë kohë i jepëm vetit i dhamë dy përveç mësimdhënës në landën cilët ne e kemi dhamë, jemi përpjekën që edhe dhe nëzënës të rrisëm atë dashurin dhe krahas mësimit edhe onën patriotike. Në kohën e regjimit ju keni qenë edhe ansamblist në komunën e Skënderajt? Deri vit pas vitë, deri në vitën e 89, përveç që her pasire një gjdo intelektual, student, nëzënëse, mësimdhënëse, profesor, edhe gjithë shqiptarët vazhdimisht me dekade jemi munduar që një ditë lirohemi nga okupatori. Konkretisht në vitën pas suprimimit të autonomisë vitit 1989 mars që u bën nga ona e Serbisë, atëherë ne në parashtruam disa detyra që të shtëngohemi pak më mirë të përgatitemi për të bërë diçka. E vetmja rrugë ishte për të bërë që të përgatitemi edhe ne të bëjmë të përgatitemi politikisht për të shpallur Kosovën Republikë në atë kohë të ish Jugoslavisë në Konfederatën apo Federatën Jugoslave që ishte fillimisht. Pikërisht këtë desha edhe më thonë, sepse ju keni qenë edhe po thuaj që pjesëmarrës në kushtetutën e Kaçanikut në vitin 1990. Na përshkruaj pak, sepse unë mendoj që të jesh në pjesën e atij sistemit është një ndjenjë shumë e madhe. Ka qenë atëherë në pas suprimimit të autonomisë u zgjodha në domonën që u bën në pranverë, në Vjeshtë ishin zgjedhje të reja dhe u zgjodha asamblejë në komunën e Skënderajt nga bashkësia lokale e Qerezit dhe neve në atë kohë bëm koordinimin e planifikimit se si ta bëjmë për shpallën e Kosovës si shtet republikë faktikisht në atë kohë. Edhe domosdoshmërisht Konfederatës apo Federatës Jugoslave kishëm një bashkëpunim të ngushtë me disa aktivist të komunës Skënderajt. Ma ndej një bashkëpunim të ngusht me komunën e Drenosit, Voshtëris, Mitrovicës. Në vitin 1992, ju veç u shpërngullit nga Kosova dhe zgjodhët Suedin. Cila ishte arsyeja shpërngulljes tonde, sepse këtu erdhët dhe filluat jetën po thuaj që nga para? Po, vërtet është nga, si që the edhe ma herët, se nuk ishte një punë e lehtë neve si punëtorë të arsimit, por edhe nga detyrat që aktivitetet politike që filluan të zgjerohen, thonë të vërtetën edhe situata ekonomike ishte shumë e vështirë, mua dokumentat e identifikimit që letër njoftimit vetëm i dula fati, e nuk kisha mundësi të vazhdoja në pasë që u okupuan në sistemet administrative në komunën e Skënderajt. Kisha vetëm edhe
6 muaj afat në pasaportën time, kështu që edhe disa përndjekje, disa kërcënime, vetëm rriteshin në vazhdim. Isha duke punuar në arsim në dy ndryme para ditën në shkollën fillore, mas ditën në punktin në Dobroshevsk me simësin dhe mësi fizikës në nëzësë dhe gjimnozit Skënderbeu që të quaj në Drenonsit, Glogocit në atë kohë. Kështu që u detyrova që në 21 mars të marrë rrugën për Gurbet për Suedi. Diku që nuk e dija asë vetë së ku dhe përfundoj. Profesor, ju fillimisht u stacionuat në qytetin e Gëteborgut. Si e gjetët vetën në atë qytet? Dhe pas pak muajve dhe më thënë të erdhen edhe familja, po, që të shtuan edhe më shumë problemet, po, si një fillestar. Na shpjego pak. Faleminderit. Ishte fillimisht arrita në Gëteborg edhe aty edhe kërkova azil politik. Më thënë drejten, ishte një, unë e për e të eshtu një gjohë shumë tronë, sepse nuk isha imësuar edhe nuk isha dalë për para në jashtë shtetit të më në atë shumë. Nuk merdhë shumë e letë, po merdhë shumë e rona, jo. U stacionova aty, por, si që tha edhe vetë, pas një kohë bënë insistimin që ti marrë dhe familjen, sepse fillimisht mora rrugën e Gurbetit vetëm. Në Gëteborg, pas një muje, afërsisht një muje gjysë ashtu, më rriti edhe familja ime, me ndime në disa mizve dhe shokve, edhe u bashkan gjithë, dhe më honën familjem u bashkan gjithë. Mas një kohët 2-3 mujve sa ishëm aty, u shpërngullim në një kam për fogjatës në Hyltebruk. Edhe problemet normal që ishin të vazhdimisht të shtuara, sepse ishte ndryshe kur i e vetëm ndryshe kur me ndonë për ardhëmërin në fëmive. Cila ishte puna jote e parë në Suedi? Puna i me parë, si në Suedi, si në Kosovë është mësimdhënës në arsim. Kështu që në Hyltebruk, në një komunë të vogël, kur shpërngullëm, aty u vendosëm në kamë refugjatësh, në gusht të vitit 92, u ishëm disa mësimdhënës shqiptarë, u morëm vesh sepse në atë kohë ishtin drejtat e shkollimit të fëmijëve azil kërkues vetëm 50%, tani janë 100%. Ndërsa 50% u morën vesh me bashkat dëtarët kolektë mi, që të vazhdojmë e hapim shkollën Shqipe me 50% të kompletojmë atë 50%, për arsye se shumë nxënës nuk i dije sa do të qëndrojmë, apo do të kthejmë, apo si që do bëhet, kështu që nxënësit mos të ngelin mrapa me si në gjuhë, si në mësime anën shkencore. Kështu që kemi mbuluar shumë mirë dhe kom përnuar deri në vitin në 31 maj, vitit 95. Jo, edhe keni studiu në, keni vazhdu me studiu në Suedi? Po. Cila studimi keni përfundu në Suedi? Në Kosovë kom pas studiuar, mbaru shkollën e lartë dhe degën e fizikë kimisë, kam qenë arsimtar i Landës fizikë kimisë, kam studiuar 3 vite në Fakultetin Shkencave Matematike Natyrore në Prishtinë, por nuk kam marrë dokument diska për arsye se Miloševiqi në atë kohë vetëm e okupoi universitetin. Edhe në Suedi... Ishin masat të dhunshme. Ishin masat të dhunshme, dhe më asaj kohë. Në Suedi fillova, pasi që fillova, punoja me në zonës tonë, fillova një praktik në vitin 95-6, edhe u punësova si me honorar në një gjimnas për të rritur. Kështu që spontanisht kërkova me për studime në Universitetin e Gëteborgut dhe i kompletova studimet në drejtimin matematikë dhe shkencat natyrore. Sot jeni vërtet një prind i suksesshëm në Suedi.
sepse keni tre djem dhe një vajzë, që vajza dhe më tonë sot edhe është një ndër këngëtarët më të mirë njoha në Suedi, Viola. Si ndihet një prind kur është i suksesshëm dhe sa të vështirë ke pas ti jesh deri këtu? Faleminderit. Ishte më të vërtet, ne përveç që kemi punuar me ndëns të tonë shqiptar në atë ku, dhe kemi me shumë aktivitete, na vazhdimisht i mora dhe me kontributin në përgjësimin zënës tonë. Ndërto ishte edhe vojza ime që kishte një talent të veçantë, që kolekte mi, kishëm aktivitete për 28 nëntorin, data të rëndësishme, e lunte në teatrë, këndonte, recitonte, e shpesher me kanë dhonën kritikë, më kanë sugjeruar, se jo kritika diçka, po më kanë sugjeruar që unë t'i përkushtua më të i për vojzës, më stelon talentën e soj të mos më rrija jo diçka, në drejtim. Kështu që i dhash pak vetit një detyrë ma të përkushtu me për vojzën, edhe ajo, edhe pse ka pas oferta në gjuhën suedeze, ajo ishte përkushtu me dhe ndjenja t'i kishte vetëm për në gjuhën Shqipe, gjuhën amtare. Edhe kemi më rri me falë talentet të soj, unë në përkushtova pak, ma të e përshëtëngova që të edhe aja të më rri. Kështu që albumën e pare ka bon vitin 2003 me kompozitor të shquar nga Shqipëria, edhe ka fillu e vazhdimisht, është shumë e kërkuar, jo vetëm në Kosovë, Shqipëri, kësaj dhe në për Suedije e Europë, por edhe në Kanada, në Shtetë Bashkuara, ka dhënë shumë, ka pas shumë koncertet të ndryshme. Pasi që jemi të Viola, përveç që keni qenë prind, ju keni qenë edhe menaxheri i Violës. Po. Edhe sot asaj ditë vazhdoni të mbështetni edhe vazhdoni të punoni bashkë me ta. Unë vazhdimisht... Ajo që më interesën mu, edhe besë që do interesoj edhe publikut, ndoshta në e gjë që ja vlen të cekët në ndonjë eventet e Violës? Po, Viola, unë e këmë vazhduhe fillimisht se u detyrua kështu si menager për i Violës, edhe vazhdoj sepse i këmë thonë atë sa mundëm, nuk kurse jasë një moment që ti dalë në mbështetje, për arsye se edhe ajo ka e donë me shpirt profesionin në soj, edhe një ndimi familjarisht të shumë krenar me punën që e bënë ajo, e di më kujtuat edhe asaj, se më ka thonën se ka pas raste përveç muzikës apo porosive të këngëve të ndryshme, ka pas një rast që i është ofruar një kërkesë që ta recitoj një poezi. Edhe aty ka qenë një befasi, diska jarë zakonë, sepse kur reciton Viola i bënd të qaj njerëzit asë mëndinja që i bënd. Profesor, përkallojmë përsëri të pjesa jote personale. Jo keni punuar në Arsim disa vite, këtu në Suedi. Po. Në shpjeguaj mundësirë, do më të në disa raste, ose nësa vende, nësa komuna keni punu gjithësej? Fillimisht kom filluar në komunën e Hyltes, pastaj do më në shkollë fillore, pastaj kom punu shkollë fillore dhe në gjimnazën për të rritër, kom vokë që i tojnë suedisht. Mandej kom kaluar në Halmstad, në një shkollë fillore, pastaj kom punu në sirët Sanarp Gjimnosit, në gjimnazën, në një gjimnaz në Halmstad. Kam dhe lëndën e matematikës, fizikës dhe shkencët natyrorën kompleks, apo si ditori natyre, natyrë kunskapit, thoi në suedesht. Mandej kom punu në komunën e Vekshës, 3 vite, 2 vite kam qenë një projekt pilot
proshek që thonë ta, me kam dhënë mësim online distancë me anë të mjeteve digitale, edhe jam I certifikuar. Pastaj kam punuar në jam kthyer në një gjimnaz privat në Halmstad, pastaj kam punuar në një shkollë fillore, kam punuar në 5 vite deri vitin e para një viti, 5 vite kam punuar në Göteborg, vazhdimisht I kam dhënë këto lëndë të mia. Që kam një vit, nga janari vitit 2019, jam në gjimnazën e Falkenbergut. Pasi që erdhëm të gjimnazi Falkenbergut, unë kam një pyetje, do më thënë, sot punoni profesori fizikës, matematikës dhe diturin natyrore. Po. Sa, a mundesh me e cek në I person që është personi suksesëm që ka dalë nga ju? Nga ne, studentët e juaj? Po, në Falkenberg nuk kam se shumë rrisht këtu, do më një vit, ndërsa vitet e tjera kam ish student mi, mjek, do më në kam edhe shqiptar që I kam pasën, që I kam rri puna njërin këtu në duket që në Helsingborg punon, inxhinier, kam mjek bile në para 2-3 mujve isha një kontrol, një vizit mjekësur të një ambulant aty ku unë punoj, ishte një ishë në zonë se imi nga Bosna, që I kam dhëmë se mune. Edhe kam shumë në banatore që punojnë, kam ekonomist të diplomuar, shumë suedez edhe që me kanë me janë falinderu shpeshe për ndimin që ju kam dhonë në lëndët e mija. Unë asë njëherë nuk kam thonë që kur kam kërku studentët e mi në do një ndim, që ta morëm herën e kalun, po në qofë se kam mundur aty për aty e më nalën edhe I kam dimuë për në atë moment. Nuk kam hezitu në profesionin tim, jem ta I thujnë suedesht legitimirat lerare, dhe më jemi legitimu, sepse në vitin 2011 është bo kërkes suedia në rej sistemin e vetë shkollimit pak. Sa studime duhet me kry për me arritë gradën profesor? Ose të punosh që profesor në një gjimnazë në Suedi? Në gjimnazë, ju e dini se këta në Suedi I thojnë në lera vetë mësuz, dhe më thonë qumi në shkollë fillore apo gjimnazë, gjimnazë I lera, dhe më mësuz gjimnazës. Ndërsa ka shkollimi, une kam bo një kompletim të shkollimit, dhe më thonë ma ka njohën bukur mirë, ju në komplet diplomën nga shkolla e lartë, sëpse nga fakultetë shkencë në të nuk mund të marrë diska në një dokument, por ato më ka pru motra, ishte në vizit diplomën edhe ka shefën në kuver, në bagaj, edhe më ka pru deri në Suedi. Edhe kam fillu nga ajo. Kërkohen ndikon 4 vite gjysë 5 studime në universitet apo shkollartë, së di në lëndët përkatëse për të punuar në gjimnazë. Ndërsa titullën e merë vetëm mësimën gjimnazit. Profesor në Suedi duhet punuar në vetëm ata cilët japim mësimën në për universitetet, edhe kanë shumë gradat e doktoraturat e ndryshme. Mësimi në Suedi, në shkollën e mesme, a ngjason me mësimin në gjimnazin ose në shkollën e mesme në Kosovë ose Shqipërinë dhe në Lindje? Sa ka ngjashmëri? Ka apo s'ka fare? Pas luftës, për para që ka qenë në sistemin, ka qenë një tjetër, krejt tjetër, si pra ta dhe është dashtë të një të kompletojmë, sepse shkollimin që ne kemi bëhën atë ku ka qenë sistem komunizm, si në Kosovë, si në Shqipëri, po vlenë të ceket, sepse në lëndët tonë profesionale kemi qenë në mjaftë fort. Pa morë parasysh se
sepse kom pas studentë dhe kolegë që kom vrejtë në kanopi ish vendeve komuniste, kanë qenë në profesion të fort, shumë të zhuar. Mirë po, shkolla e mesme, në atë kohë me sistemin e shkollimit suedi, nuk më përngjajnë shumë. Kështu që mas luftës, kam vrejtën se jenë bo disa harmonizime i shkollimit në Kosovë dhe Shqipëri, bukur më ngjajshëm me shkollimin në Europë dhe Suedi, sepse shkolla fillore është 9-vjeçare, 3-vjeçare është shkolla mesme gjimnazi, edhe kanë një ngjashmëri bukur të mirë. Mirë po, sa i përket sistemit shkollimit suedi, ka jo vetëm me Kosovë, po Suedia ecë përpara me kushtet dhe me programin edhe me shtetet tjera në Evropë. Suedia ofron ushqimin, rrugën, dëmo transportin e nxënësve, shumë mundësi, alternativat ndryshme për nxënës, për shtatjet e nxënësmit. Unë e harrova ta përmendi se unë kom punu edhe nuk jem ta i thënë special pedagog, po kom punu me nxënës që kanë pasur në vështërsi të veçanta matematikë edhe kom arrit rezultatet e shkëlqyera me ta. Kështu që kom përvoj edhe në atë drejtim, edhe shof që në Suedi, dhe më thonë, i gjinë jepet mundësia edhe në zonësët që kanë vështërsi të veçanta, apo kanë ndo një vështërsi. Një ngecje, diku. Një ngecje. Profesor, sa është të vështirë, dhe më thonë, për një nxënës të gjimnazit të posa ardhur në Suedi, a ka vështirësi për regjistrime, për vendosin në një shkollë të mesme, në një gjimnaz? Shumë e vend, pyetje shumë e mirë, shumë e vend. Është çdo i ardhur që vjen në Suedi ka haset në ato vështirësi për shkak të gjuhës. Mirë po, Suedia i jep shumë rëndësi të veçantë atyre nxënësve apo shkollimit të nxënësve të cilët vinë apo të posa ardhur në Suedi, duke e dhënë mësim, i ofruan gjuhën, domthonë mësim suedisht, por edhe vazhdimisht kanë edhe ndonjë asistent apo ndihmës për studime që i përkthen nga gjuha aty në që vinë. Ata fillimisht që se kanë baruar ndonjë vetë gjimnazi, apo kanë baru gjimnazin vendlindjen e tyre, ata kontaktojnë organet e shkollës edhe i quajnë edhe i nivelizojnë, verifikojnë diplomat e tyre, edhe ata pas gjuhës, aty në ju numrohen ato kursa po që kam baruar nga vendi tyne. Por jo fillore, filloreja duhet të baruat në Suedi. Nërso diplomat apo ndonjë vetë shkollimi që kanë nivel gjimnozit vendit që vinë, ju nivelizuat e verifikojnë enti shkollat Suedisë. Profesor, mendimi juaj për radiotelevizionin e parë dhe vetëm shqiptarën në Suedi, alpse? Unë radiotelevizionin e parë shqiptarën në Suedi e kom di aqë shmirë, aqë bukur, se kurse të jetë një orë mësimi vazhdimisht familje tona. Unë ju përgëzoj për këtë televizion dhe punën që keni bërë dhe jeni duke bërë për televizion, si televizion i parë shqiptarën në Suedi. Mendimi është vetëm të vazhdoni, normal që ka vështërsi, ato i dim, po pa vështërsi nuk më rrjet asgjë. Edhe ju përgëzoj për punën dhe angazhimin të ujë që bëni në Suedi, e në televizion në parë. Personalisht, kam mendue ka vite apo decenje të tëra që sincerisht kam mendue, pëse si ta bojnë. Profesor, jemi në fund të emisionit.
Dhe cili është mesazhi juaj për televizionistët tanë? Mesazhi im për televizionistët e juaj është që ta përcjellin, të ndjekin sa më shumë televizionin tuaj, të bashkëpunojnë me juve, të e përcjellin edhe mundësisht edhe me familje, me fëmijë sidomos, sepse ndikon në edukatën familjare edhe televizioni, e posaçërisht edhe televizioni në gjuhën shqipe, sepse ne në këtë formë i ikum asimilimit në familjet tonë me fëmijët apo gjeneratat të reja që do të vinë. Kështu që familjet duhet të flasin shqip gjuhën anëtare mrena, nështë jashtë ne kemi gjuhën zyrtare, gjuhën suedeze. Po është vetëm në mënyrë e vetëm në formë që na mund të ikum apo të rezistojmë asimilimit. Unë ju përgëzoj përzemërsisht për aktivitetin, punën e televizionit tuaj. Profesor, faleminderit që ishit, ndatkohen me ne dhe për shikuesit tanë. Faleminderit shumë për ftesën e suksesën në vazhdim. Pra, shikues të nderuar, këtu ndahemi bashkë, mirëpafshim në të premten tjetër. Me ne sonte ishte profesor Nazmi Syla. Mirëmbetje.